është një beti e fituar ka shi një lufte që e kemi përpara me Serbin. Luft, po thuk jena luft përpara me Serbin. Shqoci, tash... A jemi në prag një luftës, s'ha përdo? Luft klasike, do më nëse unë për shemëll nuk bi preje e eksurzioneve që i bon mashineris dhe ushtris Vučići në për Serbi, do më thonën, duke lëvizën drejt Kosovës, sepse kjo për momentin është e pamundshme. Naturisht se Serbia ka vite që armatoset, po ajo nuk armatoset për me reaguar tash. Po, naturisht që e pret një moment ma të favorshëm si pas logikës tyrne. Po mendoj që, do më thonë, në gjarja du të me nadhon shumë sim. Si institucione, veçanërisht në fushën e sigurisë. Aty, domthonë, ka pasën natyrisht suksese në fushën e sigurisë, por lavdotat e teprume, po menoj se nuk jenë konë për momentin, sepse... Se, zoti Berisha, po, ju një vetë të parë, se për me qenë, Se zakun është, adin, është kritiku prej... Njerëzës që krijojnë opinion këtë vend dhe kanë qëndrim kundër qeverisë. Jo, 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 pa zoti nuk kufi, se as dikush tjetër që ka vënë me thonë është meritë jonia. Ne para meritë e policëve. Ne pse sigurisht ka mund problemi jonë se qyre. Ne kemi pas para disa muajve një përplasje të forcave radikale serbe në pjesën veriore me Kforin. Kemi shumë ushtar të lëndum. Prandaj un gjatë këtyre prezentimeve dhe lavdotave, kisha frigën se mos po deshifrojnë diçka që i dëmton hetimet. Unë është në regullë prezentimi i armëve, e dëmton gjërave të tjera, po sepse ne kemi pas një moment, për shembull, kur kryeministri i vendit ka dalë në parlament Kosovës, ka lexuar emra të njerëzve... U vranë ata, atë pikrish ata, jo, jo, e që ka lexuar po, kryeministri, njëni për ty në vranë. Po mi mirë, problemi është se, dëmton, po, edhe du të me qenë korekt, bashkë, domthonë me gjithë lavdotat edhe meritat e marrura, nështëta edhe pa drejtë, sepse... Si ka marrë qeveria, asë njerë, si kemi një asë ministri, në asë kërë ministri... Po mirë, du të mi marrën edhe përgjësit, sepse... Policia e ka marrë meritat. Fidon, du të me qenë korekt, domthonë se kemi keq interpretime nështë edhe të qëllimshme të atyre që menojnë pak më ndryshe edhe me gjakësësi në rrethonat të cilët jemi. Ne du të me pranu një realitet, edhe du të me pranu edhe një përgjësi. Se një kolon prej 22 automjeteve, bashkë me ta dhe 2 autoblinda, domthonë të policisë që ma kanë kujtuë mu 98-ën, 99-ën, sepse ku më kanë rrethu mu, domthonë ku kumë ranë prit, domthonë jenë konë identike këto autoblinda. Jenë futën 17 km në thesit të teritorit. Po, edhe, por zesë për menazimin e kufinit është Fori, ta shtru në mitja. A ka dështu këfori, edhe a pikrisht, a ashtë kjo pikrisht, kjo situatë që ndodhe që institucionet e Kosovës, qeveria me hudhë poshtë atë marveshën e famshme që FSK-ja s'ka drejt me dojnë veri. Shqo, unë menoj se zotimi i Kosovës, domon për lëvizjen e FSK-s në atë pjesë o konë në rrethona kretjera, sot kemi kretë rrethona tjera, prandaj domonën liderët politike, institucional, domonën dhëtë me punu e konform, se termi gabum, po më duket, është përdor shpesh, domthonë për televizionin me shfrytëzu situatën. Fjala shfrytëzim nuk është adapt, po menoj, domthonë